El Basan ishtë ndoshta nga të rallët qytete që kanë zjerë shumë figurat shtuar, të cilët kanë dhënë një kontribut të çmuar në kulturën, shkencën dhe historinë shqiptare. Ata janë të shumë, por le të përmendim Konstantin Kristoforidin, Aleksandr Gjubanin, Alex Budën, Dimitër Shuterikin. Unë do flasë për biçakqitë e Elbasan. Biçakqitë takohen për herë parë në fillimet e shekullit 15. Veprimtaria e kësaj familje të pasur dhe të madhe është plot kontribut dhe vëmendje qysh në krye të erës. Ajo ka qenë e përfshirë në jetën politike, ekonomike dhe shoqërore, prej lindjes së saj dhe deri në çrregun e parë të shekullit shkuar. Në rrugë genealogjike parafërsisht mund të përcjellim Sinan Pash Biçakun në vitet 1400-1470. Ishte mësues, profesor i vetë sultanit. Ahmet Ag Biçakun, komandant në betejat e perandorisë për pushtimin e Arabisë dhe Egjiptit, Sedefqarin, kryearkitekt i perandorisë, Ibrahim Pash Biçaku, në vitet 1587-1632, vezir në Bursa, Halit Pash Biçaku, në vitet 1610-1775, ushtarak i lartë, i vëllait i arriti deri prefekt i Istanbulit, Ibrahim Pash Biçaku, në vitet 1715-1770, disa herë veziri perandorisë si në manastir, Hungari, ishte poet dhe muzikant. Muhammed Biçaku, arkitekti u silësit parë në Elbasan. Ibrahim Pash Biçaku, vezir, mëtej 10-10 oficiar deri të kaji ma fërnesh. Sefedin Bey Biçaku, ushtara kilat. Ndërtoj dy kishat krishtera në qytet, ndonë se paguhje trajtohet për vetë perandorisë. Një biçak që i madh gjendet komandant i lartë të ushtarak që bashkë me Mustaf Pash Bushatin, komandoj forcat e mëdha në luftën ruso-turke. Një tjetër pinjolli këtij fisi dhe familje, Dervish Bey Biçaku, në vitet 1820-1885, drejtoj dhe sundoj në ato vite në Elbasan. Një herazi, Dervish Bey u shtijati i pasha i tardhshëm Akifi, Akif Pash Elbasani, në vitet 1860-1926. Akifi lindi në qytet në Elbasanit, mbaroi arsimin e mesëm në vendlindje, studimet e larta për drejtësi i kreu në Stambol, ku u lidh herët me qarqet patriotike shqiptare. Pas fitores të revolucionit Gjon Turk, ai u bë kryetar i klubit Bashkimi. Ky moment shënon jo vetëm kurorizimin e veprimtarisë shoqërore patriotike gjatë studimeve, por edhe themelon patriotin konsekuent, pra e lartëson atë. A i nga sot e në vazhdim do tjetë në gjitha tubimet, kongreset. Ku luhe në vendosën fatet e adhe, është pjesëmarrës në kongresin e Dibrës, në atët e Elbasanit, në 1909, si dhe kontribuës aktiv në qeljen e normales në vitin 1909. Qendër njerëzit më shquar, me më merita në organizimin e kryengritjes përgjithshme për shpalljen e pavarësisë, edhe u vu pa hezitim në krati Ismail Kemalit, jo pa shkak e qëllim. Vjen për të ajo konsiderat e përmendur dhe pashokje prej plaku të glorës, kryetarit partë të shqiptarë. Aq sa që e shmuar vepra e tij në organizimin dhe drejtimin e kryengritjes së përgjithshme, po aq e shmuar dhe lavdruar që nisje punës e detyrave të shumta të shtetit më të rinë në Evropë, ku aftësitë e Biçakçiut, pra ta qif Pash Elbasanit, në lëmin e shkencës, së drejtësisë dhe jurisprudencës, do të ishin për Shqipërinë e më vetme si uji, si drita, si dielli. Më 25 nëntor 1912, në harmoni me patriotët e tjerë të lavdishëm qytetit, ngriti flamurin e pavarësisë në Elbasanin e zemrës, duke u treguar pushtues veselë, që patën marrë banë si qenë të dërguar, se do të quheshin thjesht armiqë, pasi po shkelin një vend sovran dhe të pavarur. I njohë si besnik i qeverisë Vlorës, u ngarkua me shumë detyra, të cilat i kreu me përgjegjësi për kushtimat detare, dhe një kontribut të shënuar në vendosjen e drejtësisë shqiptare, e cila nuk ishte kurfar bazë shkencore, hartoi dhe zbatoi në praktik punën për drejtën penale e civile, duke vendosur për herë të parë në vend jurin në gjykatoren e notërisë. Po në këtë kohë kemi për kujdesjen e tij të madhe ndaj përpjekjeve që vinin nga gjithanë për coptimin e Shqipërisë, për gllabërimin e trojeve etnike. E përjetoj me dhimbje këtë mallkim dhe do t'i mbështeste me armët e para luftarët Dibran të Elezi Sufit. Në protestat e qytetit Elbasanit realizuar në 1913 kundër coptimit trojeve etnike, Akif Pasha ishte figura qendrore. Ngjarjet rritnin më shpejt se ujrat e shkumbimit. Qeveria Vlorës dorëheqje në trishtinë e fuqive të mëdha. Edhe po këto gatuan princ Vidin,
Aqui passa a secundra de shumë patriotier, duke mbajtur edhe këshillin e ish kryetarit tyre, e mbështetën princin. Në këtë kohë, ai së bashku me Gurakuqin, Hilmosin, kryuan komiteti kombëtar, që do të shërbente në mënyrë të organizuar dhe me platformë të qartë çështjes kombëtare. Nuk pranoi dhe refuzoi prerë të merrte pjesë në atë ashtu quajtur në qeveri Durrësi. Nuk pati dhe kur nuk do të kenë një mendje mes atë pashtoktani. Madje shumë shpesh u ndesh me forcave agresive të atij krahu. Por pati zbuluar qysheret qëllimet e errëta nga ku buronte edhe ajo urrejtje karshi princit të sjell nga Europa. Për hir të çështjes pranoi edhe kreu me zell detyrën e ministrit të brendshëm. Kohë të vështira dhe pa stabilitet dhe Akif Pasha një jetë e tërë në luftë e përpjekje i shkoj, së bashku edhe me Ahmet Zogun, atëherë fare i ri, u përpoj që të organizonte një kongres në Elbasan, por forcat austro-hungareze kishin të mirë informuara për qëllimin e atij kongresi, nuk e lejuan. Megjithatë, përpjekjet nuk rreshtën. Në vitin 1918 i dërgon me kuraj abdetare, ndonëse nuk mori pjesën tënë, por me pjekurit lartë, i dërgoj një letër kryetarit kongresit mbajtur në Durrës në 1918, ku i kërkonte votimin e ideve dhe mendimeve të tij, e më pas votimit gjykonte për to. Platforma e paraqitur ishte një platformë shenjtë larpamëse, që një platformë për veprim të mtejshëm të çështjes kombëtare. Për mënyrën dhe mjetet e duhura në kundërbënie të qëllimeve shoviniste të fqinjve më gjerë. Gjatë kësaj kohe blen të përmendet lidhja e tij e ngushtë me Hoxh Shkadrin dhe Komitetin e Mbrojtjes Kombëtare të Kosovës. Kjo veprimtari e zjarrtë e me vizion tërësisht ardhetar. Tërë kjo angazhim i shquar në organizimin ruajtje në fuqizimin e shtetit e të shonë në mbledhjen e Kongresit Lushnjës, Kongres që e nxorin kryet asambles. Një jetë mirë për historisë dhe të shmive të shumta, si tregime gojore edhe shkresa arkivash. Ndimesa e madhe e qytetarve të Elbasanit për luftën e Vlorës, ku pa dyshim, a roli e ki pashës si këti patrioti në organizimin dhe drejtimin e ndimave, edhe në luftës që i pakushyre dhe të priveçanë. Letë përmëndim kontributet e shumëta njerëzore, apo pjesëmarjen e bandës afërdita dhe të për signifikative, aksionin e grave, nuseve, vajzave, në dhurimin me dëshirë të stolive tyre. E zgjedhja e ti në kryet asamblesë është një nga pikat e arta të veprimtaristi të mëtejnë. Mund të thuhet me fakte e prova, se kje fat për vendin, kje pikërisht në atë vitë vështire dhe rezikshëm, si që kja i luftës heroike dhe Vlorës, a Akif Pasha, kjo figure adhuruar funde maj, që jo vetëm kra, por edhe ndima e parë për finalen fituese të luftës, pa dyshim që pikërisht edhe këtë radhë kontributi madh i tij dhe patriotëve të shumë të Elbasanit, që luftës së Vlorës i dhanë frymë kombëtar. Një jetë të në shërbim pavarësisë dhe lirisë së Shqipërisë, duke i bërë nderi jo vetëm në punë të brendshme, por edhe në stimuj dhe lidhjet e fuqishme me migracion. Autoriteti Akif Pasha ishte i pranishëm edhe ndaj faktorit ndërkombëtar, të fqinjve dhe më gjerë. Në vitin 1922, jo vetëm për shkaqe shëndetësore, por edhe për shkak të fillimeve të sherrëve me natyralla shqiptarçe, kjo figurë famshme e historisë son emigron në Badenën pas në Vjenë, domosdo asesi i tërhequr, asesi i lodhur prej derë. Edhe këtu ai mban lidhje me shokë miq qytetar, aqsa grupi politik i Nolit e kandidoi në zonën e Korçës në vjesht 1923, edhe ku Akif Pasha do të kurorizohej me fitore. Kështu shkruajnë autorët Bahrim Miftari dhe Sergio Mazreku në publikimin e Shqip.com.